Fieri ka qenë qyteti i radhës ku OFL është ndalur duke i dërguar formularin e vet deklarimit katër personazheve të njohur të botës së krimit. Kështu në sitën e OFL-s këtë herë janë futur Fredi Genica, Sokol Murati, Fatmir Kajolli dhe Sokol Genica. Po kush janë këto personazhe dhe për çfarë akuzohen? Fredi Genica rezulton i dënuar nga Gjykata Milanos më Burg për veprën penale, organizat kriminale me qëllim trafikim droge. Genica i shpallur në kërkim ndërkombëtar, i dënuar me 18 vite e 4 muaj burgu arrestua në tetor të 2019-s gjatë një operacioni në fshatin Dërmenas, pas informacioneve të marra në rrugë operative. Sokol Murati është emri tjetër që duhet i përgjigjet OFL-s për të cilin rezulton një urdhër arresti për kryerjen e veprës penale, trafik ndërkombëtar i lëndëve narkotike. Ndërkohë OFL-s nuk i ka shpëtuar asnjësh funksionar si Fatmir Kajolli, ish antar i Këshillit Bashkiak Fier në siglën e Partisë Republikane, i cili rezulton të jetë i dënuar nga Gjykata e Milanos në Itali në vitin 2001 me 24 vite burg për veprat penale, të shoqat kriminale, trafikim, prodhim dhe posedim të lëndëve narkotike. Po ashtu ndaj tij, Gjykata e Romës po në Itali në vitin 2000 ka vendosur dënimin me 16 vite burg për veprat penale, pjesëmarrje në organizat kriminale dhe shkelje të ligjit për narkotikët. Kajolli është një emër i njohur edhe në Fier, ndërsa është i njohur për angazhimin e tij pranë Partisë Republikane dhe njihet si mik i Fatmir Mediut. Gjykata italiane e dënoi Kajollin pas disa përgjimeve dhe verifikimeve duke konstatuar se ishte i angazhuar në trafikun e lëndëve narkotike. Në njërin prej tyre Kajolli është përgjuar duke folur me Sokol Genicën, të cilit gjithashtu sot i është dërguar formulari OFL-s. Historia zëfill në gusht të vitit 1998, kur grupi i Genicës kishte mbetur pa funitor, ndaj dhe futi në lojë një tjetër personazh të fortë, Fatmir Kajollin. Vet Genica rezulton i arrestuar për trafik të lëndëve narkotike. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme.